Kush janë opinionistët e Big Brother VIP Kosova 3? Angel Shkira, Milaim Zeka. Vetëm pak ditë na ndajnë nga nisja e reality show-t Big Brother VIP Kosova 3. Ky edicion i tretë është duke u pritur me shumë entuziazëm nga publiku, ku nuk ka mbet emër pa u përmend, si të banorve, prezantuesve, ashtu edhe të opinionistëve në rrjetet sociale. Vetëm pak ditë më parë, producentja dhe autorja e Big Brother VIP Kosova 3, Olca Muhamedi, konfirmoi që nisja e këtij spektakli do të jetë javën e parë të tetorit. Ato që kanë filluar të aludohen në media jo vetëm për banorët, por edhe për opinionistët e këtij sezonit të tretë, po bëjnë zhurmën e madhe në rrjet. Aludohej prej disa muajsh që gazetari Milaim Zeka do të zërë si vjet karrikën e opinionistit në Big Brother VIP Kosova. Megjithatë, kjo nuk u konfirmua asnjëherë nga ana e tij, pavarësisht se pati edhe disa emra të tjerë. E së fundmi doli që Angel Shkira është një tjetër personazh që po përflitet se do të marrë rolin e opinionistës në këtë format. Ish deputeti i Kuvendit të Kosovës duket se ka konfirmuar këto tashetheme me anë të një postimi të fundit të ndarë në Facebook. Ai ka publikuar një postim ku thot se Angel do të jetë një nga opinionistet e Bigut, kurse në fotën tjetër kishte zgjedhur të vendoste një shishe verë. Angel ka lënë shije të mirë me aftësinë e saj në dhënien e opinioneve gjatë dy puntatave të Big Brother VIP Albania 3, ku ajo doli në pa për mënyrën e qartë dhe të argumentuar të shprehjes së mendimeve. Performanca e saj ka bërë që organizatorët e Big Brother VIP Kosova, të cilët vendosën t'i ofrojnë një vend në karrikën e opinionistës për edicionin e tretë të këtij spektaklit, duke shtuar një vlerë të re në panelin e diskutimeve të spektaklit të shumë pritur. E me këtë ka lënë të kuptohet se do të jenë së bashku në këtë reality show. Zërat afër Milaim Zekës na kanë konfirmuar që do të jetë opinionist në Big Brother VIP Kosova 3. Historia na ka dëshmuar që banorët e Bigut shpesh herë nuk i pranojnë kritikat edhe ofendimet që munden me ju arë nga opinionistët, duke e parë natyren e Milaimit, që është i drejt për drejt në mendimet e ti, e shpesher ofendus me të qeshur, besoj që debatet e para banorët kanë mi pas me këtë opinionist. Moderatore dhe këtë vetë do tjetë Alaudin Hamiti dhe Jonida Vokshi, gjërsa në rolin e producentës është tashmë Olca Muhamedi. Të gjithë po presin me entuziazm nisjen e këti edicionit të Big Brother, se a do të na befasoj apo do të na shgënjej, këtë pritë të ta shohim në vazhdim.